să fac cu membre. Vërtet, Jezus Krishti është mbret. Edhe meriton vërtet ta ngrem lart emrin e tij sepse ai meriton. Aleluja. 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 Portami su nel cielo insieme a te. Aleluja. Caro Dio. Aleluja. Risvegliami. Oh, sto per te. Voglio che la tua luce splenda in me. Perciò, perciò. Tu apri la Bibbia. Sorgerà nel mio cuore, sorgerà ed il sole sorgerà nel mio cuore, sorgerà alleluia. Oh Dio,
ascultă familia. Il Giordano con te attraverserò. Alleluia. Per te Giordano. Ma c'è per te, ma c'ho per te Giordano ti. Ma c'ho per te Giordano. Ed il sole sorgerà. Il tra Giordano e Giordano. Nel mio cuore sorgerà. Per il sole sorgerà. Il Giordano con te attraverserò. Oh, alleluia. Caro Dio, ti aspetterò. Alleluia. Ti prego, che un giorno il tuo viso io vedrò. Ma te Giordano, il sole sorgerà. Il sole sorgerà. Nel mio cuore sorgerà. Il sole sorgerà. Ka ndodhur shumë mrekullira, ka ndodhur shumë mrekullira vërtet në këtë kohë, vërtet 10 ditë që nuk kemi qëndruar së bashku dhe vërtet un kam përjetuar prezencën e Zotit vërtet në çdo situatë, në çdo kohë. A e dini çfarë ka ndodhur? Mua më ka bekuar Perëndia çdo hyrje dhe çdo dalje. Jam duke thënë, sepse duhet pohoj, vërtet, ato nuk ditja u spjegoj vëllezër dhe motra, se si Zoti më ka bekuar, vërtet, në çdo udhtim timin, në çdo, kam hyrë pur në fugon, kam folur me njerëzit në fugon, sot takova në fund, po filloj nga fundi, jo nga fillimi, po filloj nga fundi, t'i tregoj, nuk di çfarë t'i tregoj, ma përpara. Duhet t'i tregoj nga fillimi, pse po jo, t'i filloj nga fillimi. Në fillim, erdhi motër Gjevahir e Mustafa me gjithë burrin e saj i gatshëm me makinë, kanë ardhur tek avioni dhe ato më kanë pritur vërtet dhe më kanë çuar drejt e tek restoranti që kisha projektuar, domethënë pushimet e mia, se isha ftuar në një dasëm të një motre që është e krishterë, një vajza e një shoqes time, motrës kishës, bashkëpunëtore në kishë gjatë gjithë kohës, edhe kemi rritur veta vajzën, ka marrë një djalë besimtar, lavdi Zotit, është martuar me Arbrin, ja u pllarin Sara, dhe lavdi Perëndis, si Zoti ka bekuar dasmën, ka bekuar vëllezër dhe motrat që kanë qenë atje në ceremoninë e martesës. Lavdi Perëndis, dasma ka shkuar shumë bukur dhe çdo gjë në rregull dhe se si Perëndia na ka përdorur dhe na ka bekuar vërtet që në fillim të udhëtimit. Perëndia na ka bekuar gjatë gjithë ditës. Nesjet pastaj, data 5, siç e keni parë, datën 5 qershor, kemi shkuar, kemi fjetur vetëm 3-4 orë, por ja vlen të sakrifikosh, vërtet, sepse në orën 3 datës jemi kthyer në shtëpi, në orën 5, në orën 7 mëngjesit jemi ngritur prapë, jemi përgatitur për shkuar në Tiranë, lavdi Zotit tek dita e rëshajave që ishte festa e rëshajave që kemi bërë në pallatin e sportit në Tiranë. Ka qenë gjithë shqiptare, gjithë vëllezërit e motra shqiptare, kishat shqiptare në pallatin e sportit, po sa shumë mungonin. Kur unë kam hyrë, gati sa smrat fikët. Gati sa smkaren të fikët, nga gëzimi i madh,
kur kam hyr, kam par sal, atë palatin e sportit, komplet, plot e për plot, me vlezër dhe motra duke adhuruar Perëndinën, ishte diçka manitë se vlezër dhe motra, edhe ishte një gëzim i papar vlezër dhe motra vërtet, kur të shti shikon kishat duke adhuruar Perëndinën, edhe sa e sa kisha, kishin munguar, duke përfshirë kishën time, që është një kishë 100 veta, është mungonin të gjithë, sepse kishin planifikuar për para, kishin planifikuar edhe kampin e të rinjve po të dite. Po mbas dasmës është bërë dhe kampi të rinjve. Nuk ishin shumë projekte, shumë gjëra të menjëhershme, edhe Perëndia neve nuk mund, ato nuk mundeshin të vinin dot në ditën e rëshajave, por kanë vazhduar programin, sepse kishte ardhur një skuadër e madhe nga Amerika, të rinj nga Amerika, dhe ata kanë ardhur, kanë dhënë dëshmitë e tyre, janë lutur, janë bekuar, kanë ardhur për të bekuar dhe ata janë bekuar për veten e tyre. Lavdis Zotit vërtet për bekimet e Perëndis që derdhen çdo ditë si një, është një burim i pashtershëm në përkishat tona. Lavdi Perëndis. Pastaj kam kaluar 3 ditë tek mamaja ime normale, sepse më dushët kaloja me farefisin tim. Lavdi Zotit, jam takuar me kushirat e mia, jam takuar me mbesat e mia, jam takuar me njerëz të dashur që më kishte zënë malli shumë dhe vërtet falenderoj Zotin për gjithçka, si sa bukur Zoti i përgatiti gjërat dhe lavdi Perëndis, kam hyrë me lutje kudo dhe kam dalë me lutje kudo dhe Perëndia më ka bekuar dhe vërtet ka treguar madhështinë e tij në jetën time dhe në familjen time. Lavdi Perëndis. Perëndia më ka bekuar pastaj, akoma më shumë gjatë rrugës kur unë ecja nëpër furgona, duke dhënë adresën e kishës online dhe duke kur un kam ikur në avion, kam takuar një dy gra të panjohura normal, por un kam qenë afër tyre dhe kam filluar duke i folur për Jezus Krishtin dhe ato kanë marrë adresën e kishës online dhe lavdi Perëndis për këtë. Ato sonte ndoshta nuk janë dhe vërtet gjevajire të përqafoi ke qenë një bekim, pjesë e bekimit të Perëndis vërtet për mua. Pastaj jemi kthyer nga dita e rëshajave, nuk kishim mundësi për të kontaktuar atje sepse ishte një turbë shumë e madhe dhe për arsye të Covidit normal që njerëzit nuk qëndronin në vend, por kalonin si një udhëtim, domethënë përpara altarit dhe ato kalonin dhe një vëllezër dhe motra ishin përgatitur duke vënë duart mbi ta dhe ishin duke u lutur grupe të shumta lutse. Motrat e kishës Tiranës i përshëndesin vërtet Dilacaren, nuk pata mundësi vetëm thjesht e përqafova i çik edhe kam ikur, nuk pata mundësi dhe jemi bekuar pastaj kemi ngrën bukë bashkë 20 veta, kemi që 19 veta së bashku, kemi ngrën drekën bashkë dhe jemi larguar, ka qënë Jezus Pane me neve, ka qënë Vla Groni me neve, si që keni parë më videot. Dhe lavdi Zotit, pastaj ata më kanë çuar në shtëpi mua për të më çuar në shtëpi. Shiko si Zoti veprovi. Ata motër Genta dhe motër Gjevajiria dhe motër Elisabeta që nuk do të arrojimin se është vërtet një bekim, është administratorja e kishës tonë online. Dhe bekojmë vërtet në emër të Jezus Krishtit. Falenderojmë Zotin që kemi një motër të bekuar, administratore, dhe është shumë rregullt, shumë kujdesshme. Prandaj ne duhet besojmë të vjetën dhe ofertën, t'ja besojmë asaj motre, sepse vërtet është për t'ju besuar. Sepse për t'ju besuar. Do normal që t'ju besojmë, sepse ajo është e vajosur, ajo Perëndis, Perëndia ka zgjedhur, e ka thirrur edhe motër Gentën për të bërë administratimin e faqes online. Lavdi Perëndis. Dhe kanë ardhur në shtëpinë tonë dhe lavdi Perëndis, kemi përjetuar prezencën e frymës shenjtë, më than mua, motër, manush, kjo, Gjevahiria, ka ardhur me një dëshirë, edhe në konferencë. Që atë ditë që takovi mua nga avioni, në avion, ajo më tha mua me si pres, nesër, sepse unë të patë pakëzohem me frymën e shenjtë. Shiko si Zoti ka vepruar. Perëndia, motra dhe vëllezër, shpërblen besimin që ne kemi brenda zemrës tonë. Unë jam duke thënë vërtet
jeni bekim të gjitha megi kaca, jeni juve bekim, motra, ju me inkurajoni. Unë desh thjesht për të u inkurajuar dhe për të futur, për të përshëndetur sot mas ditën ndonja. Dhe vërtet mos e shpërndani faqen, sepse nuk është rëndësishme që da ditë njerëzit se çka kemi bërë, se çka kemi thënë, se si jemi duke bërë në një kështu, por që lavdi Perëndis, kemi kaluar një kohë të bekuar. Pastaj ka ardhur me besim, ajo nuk pati mundësi për të qëndruar shumë në lutje atje në Pentakost, në pallatin e sportit, se për shkak të Covidit normale që nuk mundeshim të lejoshin njerëzit të uleshin të gjithë dhe ato janë lutur dhe janë larguar, po për citasi. Por çfarë ndodhi? Ajo ngulmovi motra dhe vëllezër, ngulmovi, tha unë dua të përjetoj ditën e rëshajeve. Edhe unë i thash që ti mund të përjetosh ditën e rëshajeve edhe sot, edhe tani në makinë, ndërsa ti lutesh, Perëndia do të bekoj, Perëndia më të mbush me frymën e shenjtë, lavdi Zotit. Edhe ai ka qenë shumë e mbushur me frymën e shenjtë, ka qenë atë dëshirën brenda zemrës së saj që ajo kishte, dhe lavdi Zotit, ajo ka ardhur dhe tha mua, tha do të shkoj të gjej një vend për të lutur, tha. Do gjej një vend për të lutur, i thash unë, hajde ke shtëpia ime, motër, hajde ke shtëpia ime, motër, nuk se dhe djalit e kam besimtare, e kam të krishtere, e kam të pakëzuar me frymën e shenjtë, thash unë, a e ka përjetuar prezencën e frymës shenjtë, hajde ni, e shtëpia ime, thash nuk është problem, nuk është problem, lavdi Zotit që fëmiti kishte atë natë pa temperaturë, dhe lavdi Perëndis, ajo erdhi për të më çuar mua në shtëpi. Shko që ndodhi, ne filluam duke u lutur, hajde tha se do lutemi të zëfikim, tha Genta. Sa ka po kemi filluar të kohë lutur. Dhe motra dhe vëllezër, prezenca frymës shenjtë ka ardhur me një fuqi hyjnore. Ajo ka ngulmuar deri në fund bashkë me neve, tamam si Jakobi, kemi luftuar, gati kemi ndetur 2 orë në lutje, a më shumë, 1 orë, 2 orë, 3 orë, nuk e di se sa kam vënë në moment, kujtë i rakë dërmënd për të korrobentuar minutat, por Zoti, unë kam dëgjuar me veshët e mi dhe me gojën ti me si të mija, e kam parë kur ajo ka folur në gjuhët pa njohura. Edhe ajo ishte ngurtësuar, lavdi Zotit, dhe vërtet ajo u qlirua. Në kohën që unë kam dëshirë që motër Gjevahirja ti ishte sonte, të dëshmonë të sonte. Motër Gjevahirja në qëfë se si më punë, futur një kësep, andej, gjiri i cep koridori adej, edhe hajde futu dhe futu në laj, pse jo të tregosh dëshmin ti, pse ta tregosh dëshmin tënde me motër, tregoj e ti moj motra ime dëshmin tënde, se si ti ke përjetuar prezencën e frymës së shenjtë, se si ti e çliruar atë natë nga mendimet, nga dyshimet, Perëndia nga frikrat, nga çdo gjë e keqe, Perëndia e çlirovi dhe asaj atë e mbushli plot e për plot me frymën e shenjtë, dhe ajo ka folur në gjuhë pa njohura në emër të Jezus Krishtit. Dhe unë në vërtet jam e lumë për shumë që ndaj këtë dëshmi vërtet, sepse është prezenca frymës joneve, është fryma hyjnore, është hyjni nga ana hyjnore, Perëndia, kur ne besojmë që ne do të pagëzojmë me frymën e shenjtë, Perëndia do ta pagëzoj, haleluja, haleluja, në emër të Jezus Krishtit, ose sa dëshirë kisha të ishte futur vërtet, motër Gjevahirja të nga tregon të i qikë se si e ka përjetuar atë nate, se unë nuk arrita do të atë të pjës, kjo është e keqja, s'kam folë me në telefon që atë nate me të, se kam qene impenjuar, dhe Samir do ishte të adigjoshim me veshët të tanë, prit një minut të shikoj, ndoshta është në laj, shpresojmë prit një minut, prit pak, ju bekoj të gjithë dhe emrave që po i shofë besyt e mi tani, nuk është. Mimoza Tafa, Mimoza Tafa në ka shoqëruar ke konferenca, lavdi Perëndisë, qëfar kemi përjetuar vërtet një prezencë të fuqishme. është larguar motër Gjevahirja dhe nuk mundemi ta atakojmë tani se është larguar dhe Ervis Mirteli, është pakëzuar me frymën e shenjtë, po atë dite, tek dita e rëshajeve. Dy bekime kemi marrë atë dite, por kemi marrë dhe bekime të tjera, nga kisha jonë, u pakëzuan një motër që ishte nga Amerika.
atë nga grupi të rinjëve të Amerikës. Ajo u pagzua, kam dëgjuar me vesht, me gojnë, me sytë e mi, e kam me vesht e mija, kër ajo foli, në gjutë pa një ora, ngulmovi dhe ajo, dhe u pagzua. Më tha pastori që janë pagzuar dhe tre të tjera, atë ditë, Mimoza Tafa, janë pagzuar dhe tre të tjera. Por, nuk e di se kush, por nuk e mora vesh, po janë pagzuar dhe tre të tjera. Ne duhet të ngulmojmë dhe zërë dhe botat të pagzojmi, të marrim pagzimin me frymën e shenjtë. Çfarë është pagzimi me frymën e shenjtë? O, sa do të dëshirohet të fisja sot për të folur për pagzimin me frymën e shenjtë, ke vepra 2, lexoni, nuk e kanë përjetuar vetëm apostujt, e kemi përjetuar dhe ne si shqiptar, e kemi përjetuar dhe do ta përjetojmë, do ta përjetoni edhe juve që akoma nuk jeni pagzuar me frymën e shenjtë. Është bukur sepse kur i ti pagzosh me frymën e shenjtë, atje fillon Perëndia duke punuar në jetën tënde dhe fillon atëherë ka filluar një punë në ty. Haleluja. Lavdi Zotit, haleluja, haleluja, lavdi Zotit që vërtet është vërtet një bekim që ne dëshmojmë për këtë gjë, haleluja. Është e vërtet, më voza thot, është e vërtet, u pagzuan dhe kemi marë thirje nga Zotit, unë nuk e kuptojmë se qaja në atë takim. I thash pastorit, më tha pastor Kurti, më tha që ka qënë, Mateo Gjoza, Mateo, nuk na erdhe në konferencë, ke humbur një bekim, do kisha ardhur nga Amerika, ka na ardhur shumë persona nga Amerika, ka ardhur një grup të rinj në Amerika, lavdi Perëndis, shumë bekim, shumë të zjartë, dhe ato janë larguar sot, në Amerikë, lavdi Zotit, ka qenë një eksperiencë shumë e bekuar, vërtet, quna dhe goca të reja, duke dhënë jetën e tyre Zotit. Haleluja. O, sa bekim është, të shikosh të rritë, duke përjetuar prezencën e frymës së Zotit. Duke përjetuar për rrëmsi, duke kërkuar Zotin e gjunjë, dilshin atje pa frikë, pa turp, atje duke kërkuar Perëndinë, dhe ato janë bekuar, kanë janë pagzuar me frymën e shenjtë. Mateo, Mateo, bekohu, eja bekohu, Mateo, eja bekohu, Mateo, eja ndrysho, lëre Zotin të të vreproj në jetën tënde, lëre Zotin të marri në kontrol jetën tënde, mos lejo vetën tënde të komandoj jetën tënde, por lejo frymën e Perëndis të komandoj jetën tënde dhe ti do të jesh i bekuar. Kur ai fliste, predikues si fliste, nuk e kam gjerë në Facebook, nuk e kam gjerë në online atë predikimin, sepse ishte e zënë faqa jonë, sepse për predikimin kisha leje për të marrë online, por problemi ishte që ishte e zënë faqja, dhe unë nuk kisha mundësi të hynja, por kam bërë videon, ke dëshmia, dëshmitarët, ju jeni dëshmitarët, ju jeni dëshmia Jezusit, e kam hapur një faqe, ka kaq vite, e kam hapur, jo ka kaq vite, po një, ka një 4 vjet po, e kam hapur, por nuk kam përdorur asë njëherë. Nuk ka lejuar Perëndia që ta përdor, ka vënë një disa dëshmi të kishës time, por jo, nuk më ka drejtuar Zoti për të hapur një faqe vetë. Shiko se Zoti më ka penguar. Më ka penguar për të frymën e Zotit. Edhe unë kam filluar online vetëm në faqen Jezus Krishti është Zot. Sepse këtu Perëndia don që të më përdori. Dhe unë dua që të jem atje ku Zoti don dhe jo vetëm. Nuk dua të jem bashkë me ju. Dua të jem bashkë me ju. Edhe nuk e përdor, vetëm e përdor për të vendosur në një video se kam bërë shumë pak miq. I kam shumë pak e kam shpërdar këtë faqe dhe nuk dua që t'jem më shumë të jem e përmledhur e përfshirë në faqen Jezus Krishti është Zot i shqipfolzve. Jam duke në ndjekur shumë persona, kam takuar njerëz që më kanë thënë që moj ti, po ne të ndjekim ty moj, po kurim le dhe të pa ndjekur ty. Po prandaj themu në po pëse zbën një mesaj mëre që t'ju njofë, që ko këtu tani kam 30 veta jashtë. Janë njërës që da ndjekit, lavdi Perëndisë, i bekojmë në emër të Jezus Krishtit. Vlezë dhe motra, jemi duke undjekur nga njërës që akoma nuk njohin Jezus Krishtin. Dhe ne duham të jemi bekim, pra da juve që jeni besimtar të gjithë, ju lutemi shumë, në mbani në lutje në eve drejtuesve, sepse nuk jemi si gjithë njërësit e tjerë. Nuk kemi asë një lojë gjëje, nuk kemi asë më shumë, asë më pakë.
jemi të gjithë djalloj. Por duam të jemi në lutje tuaja, sepse kur Zoti vepron, ne duam që të arrim botën e humbur. Nuk kemi qëllim që të arrim ata që janë të fituar. Ne qëllimi ynë është që të arrim botën e humbur. Dhe ky është qëllimi i jetës tonë. Lavdi Perëndis, do t'ju tregoj, kam takuar dhe shumë mikeshat e mia që na kanë ndjekur dhe kam takuar në për rrugë sa herë që kam udhëtuar në Galaçi për shembull, kam udhëtuar me furgon, thjesht nuk kam marr taksi, kam udhëtuar në për furgon, kam takuar një vajzë nga Durrësi, ishte nuk e njifte Krishtin fare. Juve keni parë që ka akoma njerëz që kanë telefonat vegjël, nuk kanë telefona me Facebook, e dini, lutemi për këtë pikë. Akoma, ju mendoni që akoma nuk ka, unë nuk e mendova. Si ta them, unë është ai lingo, por nuk e kujton tortuarin. Vërtet, unë kisha dy telefona, njërën ja qova në zëzbatat vjetrin, sepse nuk e pranovi ajo vajza që ja papa dhe më bërdurat, asaj ja, se ka emrin Brulin dhe Ashires, nuk e pranovi, por duat të them që ja qova në zëzbat bërdurat, por duat të them të gjë që kishte në fugon, kam takuar njërës që akoma janë me telefon të vogël nga të voglet. Edhe më ka ardhur shumë keq. Pse? Më ka ardhur keq. Kam hedhur 4 celulara. 4 celular të regull të ri, edhe nuk e dinja që akoma njërësit mbajnë celularat. Dhe thash kush të do këto të vejshdit, nuk i do njëri më tani. Por pas ka akoma njërës që pas ka nevoj për celularat të vejshdit. Dhe kam para të vajzën dhe kam folur me të në fogon edhe lavdi Zotit, se si Zotit më ka drejtuar, i kam më dhënë adresën, s'kishte Facebook fare, po i kam më dhënë adresën e kishës time në Durrës, i kam folur në telefon, më tha një motër bashkëpunëtore, më tha që më kam folur në telefon me të, më kam marrë, deri tani kam drejtuar, i kam dhënë adresën e kishës time, sepse në Durrës, normal kush është nga Durrësi, normal që kishës time do t'i jap adresën, dhe lavdi Perëndis kanë shkuar, i kanë marrë në telefon, dhe duan të shkojnë sot, e mrekullush sot, kur kam bërë udhëtimin për në Rinas, kisha ulur, mishin ulur dy vajza afër. Dhe njëra vajzë, po më fliste kështu, edhe tani ajo e dim se jam në online, edhe më pa, sepse i dhash YouTube-in, edhe tha mua, tha, nuk kam Facebook, tha, por do të hapë, tha, vëgën prej të eje, tha, do të hapë. Tha mua, në thegoni i gjë për Zotin, po ishte koha shumë shkurëtër, tha shonë dhe gjë këtu. Unë dhe të tregu, ju dhe do të mëndishni, tha shonë, ja ku i ke YouTube-in, mund të dëgjosh videot e mija, tha shonë, edhe mund të bekohesh, tha shonë. Se tani në autobus, isha rekomenduar, pastaj pasi u ndava me to, thash, po si kur ato të ndodhë të një aksident, si që ka ndodhur në shumë raste, si kur të ndodhë të një aksident, për Perëndia nuk ka lejuar, për si mundet, neve duhet të bëjmë lutjen e shpëtimit me njerëzit në fakt në rrugë, edhe në rrugë, sepse ne nuk e dimë se çfarë sjell e nesërmja. Ka ndodhur që kanë takuar njerëzit, kanë bërë lutjen e shpëtimit, dhe në pas një dy ditësh, ato kanë bërë aksident, edhe kanë dhe vdekur. Por ama, Bilbil Kreka, paska mik Besnikon. E përshëndesim se është për herë të parë, Zoti ju bekoft shumë, Besnik Zeneli, më ke munguar Besnik, më ke munguar shumë, kam pritur që të vinje, thash do në bëjnë surprizë, por me gjitha të nuk pata mundësi as të kontaktoj me ty, por me gjitha të kam takuar motrën Fitnete me Banushin dhe jam shumë e knaqur me Fitnete Banushin dhe ka ardhur dhe ka qenë shumë e bekuar dhe ka thënë që në kaftuar motor Dilja, sepse ne nuk do ishim këtu në fakt, sepse kisha jonë është e madhe dhe nuk ka mundësi për të zgjeruar shumë, sepse ishin njerëzit mbi 180 veta. Dhe nuk ishte mundësi më shumë, sepse edhe sala ishte shumë e vogël dhe ishte shumë e vështirë për të ftuar më shumë persona. Edhe Genta ka ardhur vetëm të shtunën, edhe i kam bajtur për drekë, por ato kishin marrë bukë me vete, sepse hoteli ishte tull, ishte shumë i garkuar dhe nuk ishte mundësi vërtet të flinin atje. Por Zoti na ka bekuar gjithsesi, kemi qenë së bashku, jemi bekuar, familja e Fitnetes Ukës Zanelit është bekuar shumë sepse kishte marrë dy vajzat me vete dhe kishin marrë një grup
Dhe Besi, Besiana, nuk e di se me kë, lavdi Zotit ishte dhe ata si çift janë duke u përdorur pastor në Mitrovicë. Lavdi Perëndis për veprën e Krishtit që është duke u ndodhur, duke bërë Zoti mrekullira vërtet edhe në Mitrovicë me Kosovën. Haleluja. Lavdi Zotit. Ne jemi unë sapo kam ardhur. Me, sincerisht, po të shikoni fotografit me këtë fustan kam qenë, nuk jam ndruar fare, sa po kam ardhur, kam marrë motor Edvigjen, e mora te komshia, se po e mbanta ajo për një gjysëm dite sot, për gjithë ditën, dhe kam marrë atë, kam bërë një oris në orën 7, dhe thash do të bëj plaka sorizin, thash unë të taj qik oris, dhe e kam vënë në gjumë, sepse adha jo ishte e lodhur, dhe unë kam hapur direkt, thash unë do të hy, në ndajti për shëndes, motra dhe vëzrit e mi. Vërtet, Agroni ka qënë me neve në, në ditët e rëshajeve, dhe kemi qënë të bekuar shumë me prezencën e tyre. Çfarë t'ju tregoj më shumë? Unë nuk e di, ndoshta kam harruar shumë gjëra për t'ju treguar. Por e bukur është që unë kam kaluar një ungjëllizim vërtet në nuk e di pse. Pastaj kur kemi bërë shërbesën e thirrjes për mision, kur ai pastori, thoshte që ju të rinj, ta dini mirë ju, ju të rinj, thoshte, të dashur të rinj, ju të rinj, mendoni mirë, për thirrjen që Zoti ka për ju, unë e futa vetën të të rinj. Unë jam 63 vjeqe, dhe nuk e lejoj, nuk më duket vetja se kur jam 63. Por, unë duhet të jem e re, e gjithmonë e re në Krishtin Jezus. Edhe, të jemi të rinj në Krishtin, vëllezër, mota nuk ka rëndësi mosha që ne kemi, Perëndia nuk na shikon nga mosha. Perëndia na shikon nga sot që të fillojmë. Do kështë ati do të kesh një fillim të ri sonde. Prena, në qofë se ti beson, Perëndia do të pagzoj. Vetëm ki një frym lavdërimi. Unë këtë kam djerë nga Zoti, motra dhe vëllezër. Të keni një frym lavdërimi. Mos qëndroni duke pas mendime, në që se ju vinë mendime, jo po këte, jo pa ndej, jo po unë nuk meritoj, ne nuk meritojmë, por frym e ashtet, a i Zotin apranon ashtu si jemi. Nuk keni ju ato që do të adërtoni vetën tuaj. Mbajni mend të gjë nga unë. Nuk keni ju ato që do të shëtëroni vetën tuaj. Është fryma e Perëndis, ajo që ju shëtëron juve dhe ju ndërton juve. Prandaj, lutoni, falenderoni Zotin, në gjësi ju s'jeli pakëzua akoma, që ndroni duke falendruar Zotin. Zot, falim ndjerit për këta. Filoni duke numruar bekimet. Nëse ju filoni duke lavdruar Zotin, për gjithë shka duke numruar bekimet e Perëndis në jetën tuaj, a ju dhe t'ju pakëzoj, du ju dhe të, a ju vjen si një dhurat. Dhe filoni duke folur në gjutë fajora dhe ju keni komunikim me Zotin dhe nuk e kuptoni se qëfar fisti. Fare, absolutisht. Nuk e kuptoni se qëfar fisti. Perëndia janë enigma, janë mistere që Perëndia vendos në jetën tuaj për ndërtimin tuaj. Haleluja. Gjua fajora është për ndërtimin e besimtarit. Edhe është një shenjë për jo besimtarit. është një shenjë për jo besimtarit. Pra, të ke marku 16 17, thot, ja, këto janë shënja që do të përcjellin besimtarët. Janë këto shënja që do të përcjellin besimtarët. Do të flasin në gjuhë të reja, do të vënduar mbi cëmurë dhe do të shërojnë. Pra janë shënjët e besimtarët, nuk kemi nevoj të kemi dyshime, apo të kemi mendime që vinë nga iliku. Në emër të Jezus Krishtit, shfuqizojmë çdo mendim, çdo dyshim, do të dyshim që vjen të kju dhe merrni pagëzimin me frymën e shenjtë. Haleluja. Mos prisni vetëm ditën e konferencës. Mos prisni vetëm orarin e takimit. Prisni, kaloni kohë me ju me Perëndinë. Ulni aty ku jeni kë këmbë të krevatit. Ulni aty ku jeni kë dhoma juaj e veçantë. Ulni në një vend, shkoni në një vend, që nuk ju dëgjon asnjëri, vetëm ju dhe Perëndia. Dhe ai do t'ju bekoj, aleluja, me gjikatë sa thotu në flasë dhe shkruaj në gjutë pa njohura. Për të shkruaj të rëmotra ime,
ne nuk kemi shkruajtën dhe njerë, unë s'kam shkrujt dhe njerë, se s'kam si shkruaj, sepse gjua pa njerë vjen nga Perëndia dhe është diçka që është rrokjet ndryshohen, mos kujtoni se do keni vetëm rrokje të njëhershme, vetëm një herë dhe nuk ka më, mua më është ndryshuar gjua për 30 vjet, më është ndryshuar gjua 30 herë, dhe në çdo rast, në çdo moment, ajo ndryshon rrokjet. Nuk është se ke një vetëm një rrokje gjithmonë, edhe mundoni për të folur sa më shumë në gjuhë panjohura, por preferoni dhe lutuni që të keni dhunti profetike. Miki Kaca kërkon të hy në online, lavdi Zotit, a gjungji? Kërkon të hy në online, por që Perëndia ta bekoj edhe vëmë. Përshëndetje. Mirëmbrëma. Përshëndetje, si je? Të shtia jote, është pa kërshqit të shtia jote, nuk e di. Se s'kemi për momentin drita këtu. Edhe... Në nuk ka problema, të erë të dëgjojnë, po vjetë keshë nuk të shofim. Unë doja të tregoja si dëshmi këtë pjesën e të shkurajtrit, edhe të folrit, unë kam kohë që Zoti ma ka dhënë si dhënë ti, edhe këte gjë, dhe me thënë, unë e kam praktikuar shumë, kur Zoti, unë e flisja, edhe flisja dhe shkruja, dhe kjo ka ndodhë kur unë isha në frymë, dhe ndodhë shpesherë. Duket shumë e çuditshme kur e thua që e shkruaj, por me të vërtet shkruaj në gjuhë panjohure. Jo, unë për vetë se kam përjetuar, nuk e kam bërë, se të rëgoj. Po, mua kjo më ka ndodhë me Miranda, e ka gjithashtu dëshmi, dhe me thënë, sepse unë gjithmonë kur shkruaj në gjuhë panjohure, ja shkruaj Mirandës. Mirandës ke grupi këtu, po, edhe unë i kam të gjitha dëshmit me i di, kushje, tani për të njofë kushje, është e vajzda. Po. Edhe për të thoja që ka persona, dhe me thënë, ka besimtar që Zoti ju jep dhunti të veçanta, njëzve, dhe me thënë. Nuk është shkruajtur në Bibël që shkruat gjuhë e panjohur, nuk e kemi të shkruajtur asë një vetë. Po edhe kur edhe Alkita ka dalur një dite që po predikonte, e kishte shkruar në gjuhë, por që as vetë nuk e dinte se çfarë kishte shkruar. Kjo gjë më ka ndodhur edhe mua, madje unë kam tek ditari im, kam shumë ku kam qenë Zvicër, më ndodh të shpesh, edhe në gjuhë panjohura më ndodh shpesh të lutem, sidomos kur unë lutem për tirit, është Zotim, gjithmonë lutem në gjuhë të panjohur. Haleluja. Po, shumë mirë. Janë dhunti që Zoti jep tek. Janë mistere. Zoti di. Po, edhe mendoj që ka ardhur koha që gjithë secili ti kërkoj Perëndisë se çfarë dhunti ka. Ne mund kemi dhunti që me të vërtetë nuk i dim që i kemi. Sepse ne nuk i kërkojmë Perëndisë që na zbuloj talente që ne kemi, dhunti që ne kemi. Miki, Unë preferoj të flasë çfarë është të shkruar në Bibël, Megi, më kupton? Unë preferoj që të flasë, sepse Zoti më ka folur shumë fort, ndërsa ne nuk duhet të shtojmë asnjë gjë çfarë nuk është shkruar në Bibël, nuk duhet të flasim atë që nuk është shkruar në Bibël. Unë nuk kam lexuar në asnjë vend që shkruhet fjala e panjohur, gjuhët e panjohura, flitet thotë fjala e Zotit. Fjala e Zotit thotë flitet. Jo, nuk ka problem, unë thjeshtë e kam dhënë si dëshmi dhe për këtë gjë unë kam pasur. Edhe kur je pagzuar, Megji, kur je pagzuar, zemra? Kjo ka pasur shumë para 3-4 vjetësh, por unë nuk e kuptoja që kur luçën në gjithë panjohura, unë nuk e kuptoja. Sa vite kishe që kishe pranuar Jezusin? Unë Krishtin e kam pranuar që në klasë 9, klasë 8, klasë 9. Klasë 8, klasë 9. Po. Lavdi Zotit. Na tregoj qik eksperiencën të ande. Si erdi? Qa ishe duke, qëfar ishe, ku ishe në takim, ishe në shpi, duke lavdruar Perëndinë? Jo, kam qënë në shpi duke u lutur.
Ke qenë në shtëpi duke u lutur? Po, kur u ka marrë, kur u ka fënë gjithë panjora, dhe ka qenë mirë. A ishte duke u lutur, apo ishte duke lavdruar Perëndin? Jo, jo, kam qenë duke u lutur. Mua më ndodhë kur lutëm për tirit, shpesh. Kur unë lutëm për tirit, kjo më ndodhë. Si përjetove? Si përjetove, mund t'a përshkruash pak. Po, si vërtetën herën e parë ndalova, ndalova se nuk e dija thash çfarë po them me veten, mos u çmena. Se nuk e dija, nuk është e dija. Por gjithmonë e kam pas diskutuar me Mirandën këtë gjë. Miranda. Po. Nuk shkruhet, nuk shkruhet, nuk shkruhet. Zemra, nuk shkruhet. Nuk shkruhet. Ne nuk mund të vendosim dot kufi, ndoshta më vërtet nuk është në Bibla. Po ka vendosur e, kufi Bibla, jo neve. Jo neve, Bibla ka vendosur. Jo neve. Neve nuk vendosim asnjë lloj kufiri. Pushimi ne. Por vendos Bibla. Atëherë nga mendja ime se besoj ti jep. Diçka që është shkruar që asun vetë se kam kuptuar. Edhe mund, pse jo? E, nga donjëherë dhe mendja jone është e pakontrolluar. O, Megi. Ti vetë përsosur dhe radiles. Motra di, kjo ka ndodhur dhe kur ka dhe kjo më ka ndodhur ku e kam shkruar edhe një herë para se të binte tërmeti në Durrës. Dhe unë kisha kohë që e thoja gjithmonë kur bisedoja me Miranda thoja nuk e di ç'a do ndodhe, kam qenë gjatë gjithë kohës në lutje. Ka qenë një javë, po thuj se isha vetëm në lutje, po nuk e dija se se çfarë do ndodhte, por Zoti ma jepte gjithmonë në lutje këtë gjë. Edhe jam lutur në gjuhë të panjohur dhe madje edhe e kam shkruajtur. Lavdi Zoti. E di, është Zoti bekoft motër. Zoti bekoft motër me Egi, je shumë bekim vërtet. Lavdi Zoti, lavdia për Perëndin. E Zoti të zbuloj planin e ti që ka për ty. Të uroj, të zbuloj edhe të thrasi, të zbulosh thirrjen e ti që ka për ty. Që ti shërbesh Zotit. Por mendoj që gjithsesi është thirrur për të bërë gjërat më dhaja, edhe mendoj që ka ardhur koha për gjithsesi për nesh, ajo që un kam dhier këtë kohë gjatë lutjes. Zoti kërkon që ne të shkojmë, qofshim të rinj, qofshim të vjetër, qofshim në moshë, pastaj Perëndia po kërkon që ne të shkojmë përpara Zotit edhe të shkojmë edhe t'i themi Perëndis na merr edhe një herë për dorë. Para dy ditësh më ka ndodhur që isha prap situata ime një rrëmujë dhe thash Zot, çfarë po bëhet? Edhe po ja tregoja Zotit gjitha. Në atë moment Perëndia më jep një vizion që unë isha bërë një fëmijë vogël dhe Zoti më kishte kap nga dorët edhe tha që këtë rrugë ne do ta vazhdojmë bashkë. Domethënë, Zoti kërkon që ne të rilindim çdo ditë, të bëhemi fëmijë të vegjël çdo ditë. Ta kapim Perëndin për dorë dhe të vazhdojmë rrugën me Zotin. Mendoj që nuk duhet rrim vetëm tek kjo pjesa e mbyllur tek familja jonë, tek vetja jonë edhe tek shoqëria jonë. Por unë mendoj që siç të dalim jashtë ose të predikojmë, por a kemi ne guxim? Kjo është pyetja domethënë se ne themi shpesh herë me fjalë që hajde dalim, hajde bëjmë këtë, hajde bëjmë atë, por Zoti ka thënë që besimi pa vepra është një besim i vdekur. Edhe mendoj që gjithë secili nga ne duhet ta për çfarë vepra është kjo fjalë? Po nëse neve vazhdojmë edhe flasim, vetëm flasim ose jemi dy të krishterë që mund të bëjmë një bisedë tavolinë, ne flasim, e flasim ndërkohë që këtë gjë e flasim vetëm midis nesh, edhe kjo bisedë mbyllet këtu dhe ne këtë nuk mund t'ja themi një të treti që nuk e beson te Krishti. Prandaj them që çdo gjë ta fillojmë tek familja, të dalim jashtë sepse nuk e di, kam dier këtë kohë që ka ardhur koha që të zgjohemi, sikur Zoti po kërkon, shiko, ka shumë kjo krishterë, po Perëndia po merr ato me kokra, po Perëndia do të vjedhin ato që me të vërtet e duan Perëndin, sepse shumë njerëz mund të thonë, e Zot, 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 po Perëndia po kërkon zemrat e gjithë secilit, edhe momenti që ti ke një zemër të përgatitur për Perëndin, atëherë Perëndia do të tërheqë nga turma dhe ty do të çojë në një vend tjetër. Amen. Edhe kjo është ajo çka Zoti po ndërton tek unë, ajo që po Zoti po përdor mua. Un kam dy goca të jo të krishtera në dhomë,
Edhe gjatë gjithë kohës, Perëndia vendosi gati një javë që ne të luçim në orën 2 të natës me njërën nga gocat, edhe ishte për ditë i njëjti orar. Edhe njëra nga ato, lavdi Zoti që përjetoi frymën e Perëndisë, edhe pse nuk e njeh Perëndin, edhe Zoti Zoti më ka dhënë zemër që unë të lutem ata duke i folur për Krishtin. Dhe me thënë, në gjëra të vogla, se neve di çfarë duam, dukte, opa, dalim atje, të bëjmë gjërat më dha dhe e bëra, por një shërbim i vogël mund të jetë edhe kur ti dikujt i jep një buzëqeshje, i jep pozitive, i jep ëmbël, të ky thot, kjo ka diçka ndryshe. Edhe do mos do, dhe jetë një pytje që do e gërricin atë tjetën dhe do thotë, po ti çfarë ke, edhe ti vazhdojnë edhe i fletë për Krishtin, dhe më të mos presim që ne të bëjmë gjërat e mëdhaja farë, sepse gjërat e mëdhaja ka Zotin në dorë. Ne thjesht të mbillim një farë, po një farë aty ku me të vërtej do lëshojmë frut. Jo hidh farën edhe ik. Amen. Amen. Lavdi Zotin. Po, e është mirë që edhe të hedhësh farën, nuk është gabim, sepse ne duhet flasim edhe në rrugë, në autobus, në fugon, kur jemi, unë kam pas rezultate shumë të mëdhaja në ungjëllëzimet në rrugë. Në rrugë, për shembull, kam hedhur farën, do thua ti, kam hedhur në tokë të thatë, por Perëndia ka vaditur, ne mbjellim, Perëndia rrit. Dhe kur ne mbjellim me besim, Perëndia vërtet ndërhyn dhe vepron. Unë sot kam parë për shembull dy vajza që kisha mundim nga bursi në Rinas, kam folur me dy vajza të reja dhe ishin duke shkuar në universitet, edhe ato kanë treguar interes dhe lavdi Perëndis. Ato janë kanë marrë adresën e kishtës dhe ne do të shkojmë tani këtë të diel që vjen, do të shkojmë patjetër në kishtën tuaj. Edhe për mua ka qenë një privilegj që më ka përdorur Perëndia, është por ama vetëm këtë gjë ta dish. Kur ti lutesh, del nga shtëpia dhe lutesh Zot bekoje personin që do të jetë afër meje sot, unë Perëndia jo rastësisht e vendos atë person që është afër teje. Jo rastësisht. Kam pasur raste që unë kam dhënë Biblën time një vajze të re në furgon dhe unë nuk e kam ditur që ja kam dhënë se kam harruar, për shembull, por ama janë shpëtuar komplet familja dhe janë misionarë sot, familja ti janë misionare. Ky është Zoti ynë, nga një bimë që ti ke dhënë në furgon, edhe ata, ajo për gjatë 20 viteve, ajo është rritur, ajo farë dhe po jep frut shumë tani nga 5 personat të tjerë. Imaginoni vëllezërit e motra se si është ungjilli. Është un fazë e fjalës Perëndis, është si tip si para e grurit. Kur ti mbjell grurin, kur ti mbjell grurin, gruri kur rritet shumohet, ha? Ti mbjell vetëm një kokër grur, por ama kur ti e shikon, ai shumëzohet dhe bëhet e madhe. Dhe ama nuk shumëzohet në qovë se nuk des ajo fara, ajo lëvoshga nuk del sipër. Ha? Pra kështu është dhe puna e fjalës farës së Perëndisë. Pra ndaj ne nuk duhet të ndalëm dorën së mbjelli kurrat janë, dhe së edhori kurrat janë të mëdhaja, por punëtorët janë pak. Gjatë kësaj kohe, unë e kam marrë një kohë pushimi, lavdi Zotit, se nuk jam asë në punë, edhe vetë po Perëndia më ka përdorë, dhe më thënë, duke më folur për vetën, duke më folur dhe për Zot, po të vesh të re, të rinë, shumica janë duke vuetër për shkak të një dashurie që nuk e kanë, ose dalë nga i dashuri, humi shpresat, edhe Zoti... Në fakt, po me e gja shtu ishte sot, në fakt, po ndot në mbesën time, është mbesa ime është tjesh 17 vjetë, edhe normal si gjdo i mitur do kryen ata ndjesite, edhe pra japë si dëshmi këtu se ishim, kishim fejesën e mbesës tjetër dhe pas gotën shumë të nga që e kishte raf nipi, nga kjo gabimi që ishte bësë ishte lidhë me dikë, dhe e pas gotën shumë të trembur, por marrëdhënia ime nuk e se ka qenë një raport i mirë, domethënë. Edhe Perëndia më tha pikërisht ti që s'ke marrëdhënie të mirë me atë, ti do shkosh ti flasësh. E marr mbesën, e ulëm me atë dhe po më tregonte edhe vajza që të tentuar, domethënë, me bër
si thon, mi zon fund jetës e tërmarsme, ishte dopsu, ishte bë, edhe në atë moment thjesht më kap vetëm e qara dhe asi gjë tjetër. Dali jashtë edhe thash, o Zot, më falë në qofë se unë kam qënë e para që e kam gjykuar në besën time. Dhe mbrëm ka ndodhe pikëri që Zoti më ka vendosur gati një orë në lutje, jo vetëm atë, po për gjithë të rinë që ka një zemër të plagosur. Edhe në momentin që një person ka zemrën e plagosur, nuk të mbush asi gjë përveç se Perëndisë. Asi dhe një gjë përveç dashurisë Perëndisë. Për momentin që ti e le Perëndin të depërtojnë zemrën tënde, dije që zemrën e ke të shëruar, nuk ka ndodhur vetë, e ke zemrën të shëruar 100%. Prandaj kushdo që mund të jetë i lënduar, gjithë kemi lëndime, gjithë lëndohemi nga një fjalë, lëndohemi nga një person, por ju lutëm kapni fort sinqerisht, kapni fort ke Krishti, kapni fort te Zoti, sepse Perëndia në atë sprov Perëndia do të rrisin. Domethënë në çdo lloj situate, sikur gjithë të kthehen kurrizën, sikur gjithë largohen, nuk ka problem. Dije që ti Zoti po të përgatit për një shkallë më lart. Domethënë mos e humbim besimin, të kapemi fort tek Perëndia. Bravo. Megi, faleminderit për vërtet për inkurajimin që po jep tani për mesazhin vërtet. Sepse shumë njerëz kanë frikë, kanë atë ndjenjën e frikës të shëtërimit, proceset të shëtërimit. Dhe nuk e lejojnë frymën e shenjtë të veprojnë në jetën e tyre që të mund të shëtërojnë. Sepse shëtërimi ka dhimbje, por dhimbja, në dhimbje fitohet durimi, fitohet rritemi në besim, rritemi në durim, rritemi në thellohemi më shumë, rrënjët zhvillohen më shumë në Jezusin, edhe ngulitën më shumë në shkëmbin e Jezusit. Pika jote e dobët, bëhet diçka fort, Perëndia përdor dhimbjen për të forcuar në pikën tënde dobët. Amen, Megi, je një bekim i veçantë, Megi. Mos e nxirr fytyrën, Megi, se pastaj ke shumë kërkesa. Kështu që mbaje çik rri atje. Jo, nuk kam drita për nuk kam drita për momentin. Po, sepse janë duke, këto persona janë në kërkim. Unë jam kërkim për vete, faktikisht unë fillova të pëlqej dikë, nuk është i kryshterë dhe thash stop, Zoti jo, nuk do bëhë, se s'është plani jotë. Dhe me thënë, qofë se unë në mendjen time më përpara mund kem pasur pëlqime për dikë, ose mendoja ta merja jo të kryshterë, jo. Tash jam e bindur që unë duhet ta marr të kryshterë. Unë duhet të jem me dikë të Zotit. Unë duhet të vazhdoj jetën me dikë të Zotit. Nuk e di, kam shumë frikë të vazhdoj ose të martohem ose të shoqërohem me njerëz jetë kryshterë. Ma mirë vetëm. Në mënyrë. Zoti vetëm kapuni fort Zotit, sepse shumë frytë do lëshojmë, shumë gjëra do bëhen në emër të Krishtit. Mjafton vetëm zemra, vetëm zemrën do Zoti, asgjë tjetër. Thot Bestik Zeneli, kur nuk mund të arrim asgjë pa frymën e Perëndisë. Fryma shenjtë na udhëzon për çdo gjë. Haleluja. Amen. Haleluja. O Zot, pra bekim që jeni juve. Ju jeni thesar i faqes. Haleluja. Sa bekim që jeni, motra dhe vëllezër. Lum unë që kam komunikim me juve, kaq të mrekullueshëm që jeni. Lavdi Zotit. Haleluja. Më gëzoni zemrën vërtet. Faleminderit Megi. Faleminderit Megi. Që ti je një bekim, seriozisht. Kjo faqe është një bekim. Urdhëra. Po pra. Tani neve kemi bërë një, kemi edhe 7 minuta kohë, nuk kemi më shumë, sepse unë nuk mund të marrë kohën e tjetrit, sepse është ora 9, nuk e di se kush është sot, se s'kam hyrë as në mesazhieri jo. Në qoftë se ti ke mundësi për të tregu kush është sot, do t'i kërkonin paktën gjysmore, por nuk mundemi më duket, sepse është e pamundur, do t'hyj tjetër kush në orën 9, nuk e di orarin. Por që, a din gjë kush është sot në orën 9? Jo, pse të të gënjej kot? Nuk e di. Nuk e di kush është. Qose e din ndonjëri nga këtu, le ta shkruajmë. Atëherë sepse unë e kam shkruar në fakt temën e sotme, e kam shkruar për shtatja në martesë, një temë që e kemi lënë për gjysmë, do të thonë që
edhe një kapitull tjetër që thotë që si ta praktikojmë komunikimin e mirë, si ta praktikojmë komunikimin e mirë. Edhe unë duhet të kërkoj lutje për këtë gjë, kam dashur të ta shkruaj privat, po do ta thej publikisht dhe kushdo. Unë nuk ka problem sepse ne jemi duke zhvilluar të mësimin tani dhe kemi nevojë gjithë të ri e kishës të mësojnë këto gjëra, sepse për mungesë informacioni shumë divorce janë duke ndodhur ndërve tek nga besimtarët. Vetëm për mungesë informacioni. Më tha njëri që nuk e kam ditë. Po. Më thuaj. Vazhdo? Vazhdo? Jo, jo, vazhdo. Jo, s'ka problem, vazhdo. Më tha njëri që nuk e kam ditë, tha, nuk i kam ditë gjithë të informacione, tha. Pastor Latifi thot bia perëndisë. Dhe më tha njëri që nuk i kam ditë gjithë informacione, tha, dhe kam, jam duke marrë shumë mësime nga ty, por nuk kam hyrë në mesazhier, tha, të ndjek nga jashtë. Edhe unë fakti u inkurajova shumë, sepse kemi shumë njerëz që nuk na shkruajnë, por që nuk duan të bjen në sy se janë duke ndjekur, por që na ndjekin vërtet me një vëmendje të madhe këtë temë për praktikimin e komunikimit më të mirë, sepse kur ti flet me burrin ose me të fejuarin, me të dashurin, ti nuk do ta kthesh kokën më njëan. Është tamam ti kur unë flas me ty tani dhe ti e ke, si më thën që jo se jeni rastisht. Me fond me shtyllën. Fond. Po me fond me shtyllën. E nuk të shikon drejt në sy. Ti shikon, mendon që nuk, do të thënë nuk mundet të komunikosh. Në që se ti për shumë jë duke pol me një person, a i në duke parë televizor, imagjino tash ti. Nuk është mirë. Janë bazat e mësimit, bazat e komunikimit, janë shumë të rëndësishme për burrat dhe gratë dhe duhet që vërtet të ndryshojnë. Dhe për shtatja në martesë. Janë disa kapituj që në spjegojnë, por në sot e nuk mund t'i bëjmë, mund t'i vazhdojmë në orën 10 të darkës, kur të mbaroj Latifi. Mbaroj Latifi dhe do futemi prapë. Në qofë se ke dëshirë, më thuaj, vazhdojmë, edhe mund të lutemi, unë thjesht do e të kërkoja lutje, që Zotin më bekoj me një familje. E ndje të nevojshme, e ndje brënda vete që ka ardhë kërkoj të familje. Po, si puna jote janë shumë. Si puna jote janë shumë, ha? Kemi shumë persona që janë si puna jote dhe kanë nevoj, po të njëte nevoj. Dhe pse jo, në orën 10, hymë në online, në orën 10, mbasi të mbaroj Gjevahire të kërkova, por në orën 10, hajde më dëshmo. Në orën 10, motër Gjevahire. Hajde dëshmo se si e pak zduar. Është 5 minuta ko kemi, motër. A t'ja hap një 5 minutë shkapifit. T'ja hap një 5 minutë shkapifit. Vazhdoj, motër Megi, largohu ti të fusimi qik Gjevahire. Ika, ciao. Ciao. Gjevahirin, të fusim për Gjevahirin 5 minuta, t'ja hami dhe i 5 minutë shati Latifit, pastor Latifit, e bekojmë në emër të Jezus Krishtit. Motër Gjevahirin dhe të regoj se si është pakëzuar me frumëshejt dhe sa bekim ka qenë vërtet koha, do t'i hami i 5 minutë shë Latifit në Nafali, në Sërëndjek. Refia, për qlirim, ishim... Moj motër, ma e unë gjilizim, moj motër ti, ha, moj motër a ive, ha, me. Përshëndetje, bekime. Përshëndetje, përshëndetje. Tani, shpet, për 10 minuta, edhe nga tregoj qik, qete qere. Pjallën sa po të shkoj në shpi, se për 10 minuta shkoj edhe... Apo nuk jeti është pastor tani? Jo, tani së është ora 9:15 dhe do të futet Latifi tani ora 9:10 minuta. Shpit, t'ja hapë një 5 minutë Latifi. Hame, ha, s'ka gjem por, thot. Futëm e i step atje, trego. Atere, Zotit Beko, shumë parimderit motër Bdile, ishe shumë inkurajim për mua, për të gjithë grupin tonë, ishës të online të tiram, dhe jemi knaqër ashtë shumë me ty, si të mos aty në shpinë ta, te kam djerë prezentën e Zotit Fëqisha. Aty, doja, në të ka gjithë në të nusën e motër Biles, se nuk doja të ndaja nga shpia jote, doja të rria qatë qitë kohës me nusën të të dhe me të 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 të
Jo, frymën e shitur ta merr në shtëpinë e motër Diles. Tu në Tiranë, tu në Durrës. Jam bekuar harë shumë, por unë, ne duhet të dërzojmë gjithë shka Zotit, ne duhet të dërzojmë zemrën plotësisht. Ne duhet të i kemi zemrat e pastra, çdo plag, çdo gjë që kemi ne, Jezus Krishti i pastron. Çdo plag, çdo gjë, çdo situatë, dorëzohen e Jezus Krishti dhe Jezusi nuk ka gjë të pamundur. Unë në vetën time thoja në atë moment, thoja, unë nuk mund ta marr frymën e shenjtë, nuk mund ta marr, kisha një pengesë, një piku ka unë pinë krahët, edhe unë po thoja në mendin time, po pse unë, pse? Edhe në atë moment, unë thoja, jo, nuk mund ta marr, se nuk më pinte që të flisja, dhe nusja jote motor dile, atë që doja unë u lutë fuqisha, edhe tha unë, tha, çdo mendim të gabuar që ka motor Gjevairja në kokë, unë e shuqizoj tani, edhe sa po ka thënë ajo ashtu, unë kam folur, kam marrë frymën e shenjtë, kam fluturuar nga qiti, nga gëzimi, nuk di çfarë të them, një gëzim i papar, një gëzim i papar. Faleminderit Zotit që më mori nga ajo errësira dhe më nxori në dritë. Faleminderit Zotit që na ka bashkuar së bashku me një dashuri të veçantë, me një familje të madhe qiellore. Amen. Amen. Duhet të mbajemi fort në këtë ditë të dashurisë, mos ta harroj asnjëherë. Sepse amen. Përpara e lexoja Biblën si roman, edhe nuk kuptoja asgjë. Por tani çdo vart, një fjali të lexoj, unë do të bëj një fletë, ta shkruaj një fletë të madhe, sa do ti, që s'ka të arim pjanë të ija, një vart që mund të lexoj. Dhe Zoti nuk të harron kur, ti mund të largosh nga Zoti, po Zoti të ka prap përsëri, ti e imja, dhe nuk mund të sëndoj satani. Dhe unë falenderoj Zotin shumë, falenderoj juve që na keni mbushur me fjalën e Perëndisë, falenderoj pastor Alketan, të gjithë, na keni arritur të mbushur me fjalën e Perëndisë. Është një ushqim, kemi të ngopur. E di unë se tash pushon ti, nuk pushon tash ti. Nuk ka burnën e të majtë, tani nuk ka burnën e të majtë, tani ti po. Problemi është këtu që, dhe gjokë të unë më nga prekur besimi ytë motër Gjevaire. Unë them sincerist, bravo teze, faik, kur tashi. Kush është këtë teze me? Teze, kush jeti moj faik, kur tashi, kush është? Ka teze? Ashtë. Ty? Është djali motrës. O, motër, Gjevaire, di gjokë të tjë, se e hangrë minuta të vla Latifit. O të keqë në nga ty zotë, o të bekof të zotë ty, moj qupë, sa e mirë që je, sa e bukur që je. Pu, sa e bukur që je. Do në këndosh një këngë ti neve, në këndoj një bjesh. Ishi këngë një vizim tani, edhe energia njerëzve, dhe më thënë për unë gjilizimin. Edhe nërtila, ishë në ty? Nërtila, bravo, nërtila! Bravo, nërtila, brava. Nërtila, qa do nëndo, në këndosh një këmë tani të shpet i neve? Hajdi një në zbukuroj qik të ekranin tonë, në zbukuroj qik të programin tonë qik, hajdi një herë se ti ke zëtë bukur. Emanuel. Nuk të gjoj. Shumë mirë. Këtë duash ti. Këndo. Edhe njerë. Jo, nuk të gjoj. Emmanuel, Emmanuel,
Emanuel, emrine ka, Emanuel, Erandia, Bashk me ne, Emmanuel, Emmanuel, Amen, Amen. Oh, aleluia, Emmanuel, oh, aleluia, aleluia, nertila, zotit bekof, nertila. Si, si ndihesh tani ti që je bërë u gjiltare tani, ke shkuar me nënën duke, duke unë gjëlizuar, si ndihesh? Mirë, tani shkon me mami se ke maruar shkollën tani ti. Ha? Me nënën, me nënën, vetëm me nënën. Me nënën, me nënën. Zotit bekoft në pila. Zotit bekoft shumë, shumë, shumë. Mirë zemra nënës, zemra tetadiles, tani, ne do të ndami se imi shumë vonë, se do t'ju lija më shumë kohë, por nesër në orën 10 sonte, në orën 10 sonte në Gjevajire, mund të hysh prap, edhe pastaj ndizë motorin, atë kur di se, qo se ke mundësi. Lardi zotit, lardi zotit. Që se ke mund si gjithmonë. Të kemi e të ty, zotit bekof shumë. Të gjithë, të gjithë. Zotit bekof, unë do mundon të qëndroj deri në 12 sonte të prap, të vazhdojmë okay, këtë programin, okay. Sepse e kam mirë. Zotit e bekof të gjithëve. Ciao, ciao. Dashuria Perëndis, hiri zotit tonë Jezus Krisht, dhe bashkësia në frymën e shenjtë. Qofshin me ne nga sot dhe për gjithmonë. Dhe ju lëmë me paqen e zotit, vazhdoni duke dëgjuar vlla pastor Latifin, çfarë Zoti ka përgatitur për neve, bekojmë në emër të Jezus Krishtit pastor Latifin, e shpallim vajosjen e Zotit mbi jetën e tij, mbi pastorin, mbrojtjen e Zotit mbi jetën e tij dhe mbi jetën tonë, mbi veshët tanë që të dëgjojmë. Është shumë bekim pastor Latifi, mos e humbisni rastin për ta dëgjuar. Është shumë bekim. Le të vazhdojmë duke çndruar bashkë së bashku, akoma në orën 10, në kur të mbaroj, pastor Latifi, unë do të qëndroj duke ju pritur, desa të mbaroj dhe pastaj do të hymë prapë sërish, do të qëndroj dhe në orën 12 natës. Zotin e me kom të gjithve, ju përshëndes, ju përqafoj gjithve. Zotin e me kom, falinderit, Gjevajire. Falinderit.